se erti në vazhdim të përgatitur nga gazetarja jone dashur, do vjen tema e javës. Çka ka përgjedhur ajo që të transmetoj tani tek ju, do kuptojmë së bashku. Sonte në tema e javës do t'i flasim gjërat më të diskutuara gjatë këtyre ditëve. Ato janë reality show si Big Brother VIP Kosova, Albania e po ashtu Ferma VIP. Derisa të gjithë jemi duke u argëtuar në Bregdet dhe vende të tjera unike, formate që na kanë shoqëruar për gjatë viteve të fundit, ka nisur përgatitjet për sezonet e reja. Para se të shkojmë te ky reality show në Shqipëri, po ndalemi në Kosovë dhe po e diskutojmë sezonin e re që shumë shpejt pritet të jetë e pranishme në treg. E fillojmë me Big Brother VIP Kosova. Ishte Alaudin Hamiti, ai i cili duke bashkëbiseduar me ndjekësit e tij në Instagram, ka zbuluar se një prej prurjeve ekskluzive në sezonin e 5 do të jetë një zhigolo. Ky lajm ka ngritur pikpyetje të mëdha mbi identitetin e banorit të radhës të shtëpisë më të famshme në vend. Për edicionin e 5, ende nuk ka një datë zyrtare të nisjes, por Hamiti ka bërë të ditur se edicioni i ri pritet të fillojë gjatë vjeshtës. Edhe studio ku do zhvillohet Prime mbetet një pikpyetje, i pyetur nëse do të ketë ndryshime në hapësirën e programit. I njëjti nuk ka dhënë detaje duke lënë të hapur mundësinë për surpriza të reja. Tashmë fjala zhigolo është sinjali i parë i dhënë publikisht për kastin e edicionit të 5 të Big Brother VIP Kosova. Ajo që me saktësi dihet është që prezantuesi do të jenë të njëjtë, pra Alaudini dhe Jonita. Të kalojmë tani tek i njëjti format në Shqipëri, atje ku fituesja fundit ishte Selin, e cila mori zemrat e publikut duke rrëmbyer kështu edhe çmimin e madh, por jo vetëm. Bollati krijoi një lidhje dashurie me DJ Gimbo, e që ky romans rezultoi e vërtet. Këtë po e dëshmojnë dhe projektet e përbashkëta që ende po i realizojnë. Autorët e Big Brother VIP Albania 6 dhe Ledion Liço janë duke punuar deri në detajin e fundit që të dalin publikisht nga momenti në moment me diçka konkreta. Si çdo vit, në mediat roz kanë filluar të qarkullojnë emra që mund të jenë pjesë e edicionit të 6, ndonse ende nuk ka asnjë konfirmim zyrtar. Disa nga personazhet e njohur që po diskutohen më së shumti janë Visjan Ukcenaj, Young Zerka, Robert Aliaj Dragot, Sara Hoxha, Hilda Kërtale, Rene Refo, Meriton Rana dhe Eugend Bushpepa. E për fund një format që fituese e pati Mimoza Ahmetin është Ferma VIP, i njëjti mbaroi më 16 qershor dhe për prezantuese pati Arbana Osmane. Duket se puna për sezonin e radhës do të jetë më e vështirë, duke marrë parasysh komentet e shumta që i pati Osmane dhe bashkëshorti i saj regjisori i njohur Eduard Grishaj. Për Ferma VIP, sapo të kemi ndonjë informacion më zyrtar, në Zoom do t'ju mbaj të informuar. Goca. Po të gjojmë.